Zonja dhe zotrim i mbrëma, po ndiqni edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndiqni. Kryeministri Rama pritet në Gjermani nga kancelari Olaf Scholz. Për herë të parë procesi i Berlinit do të mbahet në Tiranë në datën 16 tetor. Presidenti Bega i takohet në Bruksel me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s. Kërkon antarësimin e Kosovës dhe një bazë ushtarake në Porto Romano. Partia Demokratike e drejtuar nga Berisha refuzon çdo negociat me Enke Lejda Libeajn, është shërbëtori Ramës në zgjedhje hyjm me koalicion. 7 marsi, dita e mësuesit festohet në të gjitha shkollat e vendit. Nxënësit bëjnë durata ku dominojnë lulet, por nuk mungojnë as bijuterit. Kryeministri Rama është pritur në takim nga kancelari gjerman Olaf Scholz këtë të martë. Ata diskutuan mbi ecurin e procesit të Berlinit, i cili do të zhvillohet në Tiranë për herë të parë në vjeshtën e këtij viti. Rama foli edhe për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, duke mbështetur planin franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve. Në 16 tetor procesi i Berlinit do të mbahet në Shqipëri, për të parën herë ai është vendosur të zhvillohet në një vend të Ballkanit perëndimor. Liderët Ballkanas, në kryesimin e kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe përfaqësuesve të lartë të Bashkimit Evropian, do të mblidhen në Tiranë me objektivin për të firmosur marrëveshje të reja në funksion të zhvillimit të mëtejshëm të tregut të përbashkët rajonal. Integrimi i shpejtë i 6 vendeve të Ballkanit perëndimor për qeverinë gjermane ka rëndësi strategjike. Prandaj përparimi i Shqipërisë në negociatat antarësuese është një sinjal i mirë. Thelbi i negociatave mbetet sundimi i ligjit, ndaj është mirë që antarë të rrjeteve kriminale, por edhe zyrtarë të rangut të lartë edhe në rajon janë paditur dhe janë dënuar. Kemi nevojë për media të lira dhe për një mjedis ekonomik me siguri juridike dhe transparent. Do të jetë një samit që do të vazhdoj në rrugën e çelur thellimin e procesit, do të trajtoj bilancin e arritjeve të këtij procesi dhe patjetër objektivat për të arritur më tutje. Më pak se 2 javë nga takimi Albin Kurti dhe Aleksandër Vučić në orë, Olaf Scholz nuk tha nëse peshorja anon nga nënshkrimi i planit franko-gjerman nga kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë. Mendoj se janë bërë përparime të mëdha. Po të shohësh edhe deklaratat e Kurtit dhe Vučić është një përparim në krahasim me më përpara. Ky është një plan që mund të zbatohet dhe duhet të realizohet, prandaj jam i gëzuar që ne po arrim në rezultate të mira dhe konstruktive. Ndjesia ime është që ajo që nuk ishte e mundur më parë, tani mund të bëhet realitet. Qeveria jonë, unë personalisht e mbështesim fuqimisht planin e paqes dhe të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Në këndvështrimin tonë është një plan absolutisht shumë përmbajtësor dhe njëkohësisht shumë realist, i cili sjell normalizimin e nevojshëm dhe të shumëpritur, dhe të cilin të dyja palët duhet ta trajtojnë jo vetëm me seriozitetin maksimal, por edhe me të gjithë kurajon e domosdoshme. Vizita zyrtare e kryeministrit Edi Rama në Gjermani u mbyll edhe me takimet me përfaqësuesë të biznesit atje dhe me lajmin se së shpejti në Tiranë do të hapet edhe Kolegji Evropian i Brush. Kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj është takuar në Bruksel me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Ai kërkoi antarësimin e Kosovës në aleancë e nga ana tjetër edhe krijimin e një bazë ushtarake të NATO-s në Porto Romano. Presidenti Bajram Begaj kërkoi sot në selinë e NATO-s në Bruksel që të konsiderohet kërkesa e Kosovës për t'u antarësuar në aleancë. Gjatë konferencës për shtyp me sekretarin e përgjithshëm Jens Stoltenberg, Begaj tha se zgjerimi i NATO-s është një detyrim, ndërsa vuri në dukje kërcënimet e shtuara nga Rusia në rajon. KFOR është garantues i paqes dhe i sigurisë në Kosovë dhe rajon. Ne jemi duke kaluar kohë sfidash të mëdha, të cilat kërkojnë vendime të guximshme dhe të drejta. Në këtë kontekst, është në bindjen time se është më së justifikueshme për të konsideruar antarësimin e Republikës Kosovës në Aleancën Euroatlantike. Në konferencë, Begaj kërkoi që NATO të marë parasysh praninë e saj edhe në portin e ri të Porto Romanos në Durrës. Ky port bazë detare siguron prezencë detare për Aleancën në rajonin Adriatikë e Jonan, gjithashtu edhe akses në akset kryesore të koridorit 8. Kjo ndimon në rritjen e shpejtësisë dhe lëvizshmërisë së aleancës në krahun lindor dhe në Ballkanin perëndimor.
Stoltenberg nga ana e tij vlerësoi Shqipërinë duke theksuar rolin e saj në aleancë në veçanti ratifikimin e protokolleve të antarësimit të Finlandës dhe Suedisë. Shqipëria luan rol të rëndësishëm për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, përgëzoi Shqipërinë për ratifikimin e protokolleve të antarësimit të Finlandës dhe të Suedisë. Edhe NATO është e angazhuar për krah Shqipërisë si në rastin e sulmeve kibernetike që ju gjendëm pranë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim Shqipërinë. Gjithashtu, kreu i aleancës përshëndeti zhvillimet për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, teksa theksoi se së bashku me Bashkimin Evropian shpresojnë për angazhim konstruktiv nga të dyja palët. Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha nuk do të zhvillojë asnjë negociat me Enkeleda Libeajn. Prej tyre ai konsiderohet një bashkëpunëtor i kryeministrit Rama, ndaj opozita do të hyjë në zgjedhje përmes koalicionit. Kryetari i Këshillit Kombëtar Edi Paloka hodhi poshtë çdo mundësi negociate me kreun e grupit parlamentar Enkeleda Libeaj, i cili ligjërisht mban logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Paloka deklaroi se vendimi i gjykatës së apelit tregoi se Ali Beaj është bashkëpunëtor i kryeministrit Edi Rama, e në këtë situatë mundësitë për bashkëpunim me to nuk ekzistojnë. Për më tepër, sipas Palokës, ka pasur disa tentativa vitin e kaluar për bashkimin e PD-s, e të gjitha kanë dështuar. Spari që kur del nga goja e Ali Bashve, nuk kuptohet që është thjesht, në rastin më të mirë është thjesht hipokrizi, dhe koha e ka provuar këtë. Vullën juaj e Prama janë hapur bas aktit që ndodhi në gjykat, hapur bashkëpunëtor të Ramës, dhe tash i papritur propozokan bashkëpunim me Partinë Demokratike. Në kushtet kur bashkimi është në kufitet pa mundur, se Sali Berisha nuk ka të drejtën ligjore të regjistroj Partinë Demokratike, forumet kanë vendosur të garojnë në zgjedhje lokale në koalicion me partitë aleate. Deri tani është rënë dakord me Partinë Drejtuar nga Ilir Meta dhe Partinë Drejtuar nga Vangel Dula. Duhet gjetur formula optimale për të realizuar koalicionin. Po bisedimet janë me gjithë aleatët dhe me gjithë partitë e spektrit ton dhe atyre që janë praktikisht parti opozitare. Aleatët e liderit historik të PD-s Berisha kanë rënë dakord të mbështesin kandidatët e dalë nga procesi primareve për të gjitha bashkitë e vendit. Por me qënë se kodi zgjedhor, detyron koalicionin të regjistroj një listë të vetme me emrat e kandidatve për këshillat bashkiak, atëherë Sali Berisha duhet të negocioj me se cilin prej aleatëve të ti për numrin e këshiltarve që se cila parti do të ketë në ato që mendohet së është zona e sigurt e listës. Partia e Lirisë është vendosur të mbështesë plotësisht kandidatët e dal nga procesi i primareve. Ilir Meta e quajti historike marrëveshjen e bërë me Berishën për zgjedhjet, duke garantuar në këtë mënyrë bashkëpunim në hartimin e listave. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta konfirmoi se në 14 maj do të garojë në koalicion me Sali Berishën dhe partitë e tjera që janë pjesë e kampit opozitar. Gjatë një konference me gazetarët, Meta theksoi se kandidatët për kryetarët e bashkive, të cilët dolën nga procesi i primareve, prej javësh e kanë mbështetjen e Partisë Lirisë. Procesi i primareve ku morën pjesë me 10 ramira demokrat në gjithë vendin, tashmë kanë zgjerë super kandidat që nuk i takojnë më Sali Berishës dhe asë demokratëve dhe demokratëve, për i takojnë gjithë qytetarëve shqiptarë, e sidomos atyre që kërkojnë ndryshim. Nuk ka mekanizëm, nuk ka hile dhe poshtërsi që i ndalon super kandidatët të regjistrohen dhe t'jenë fitimtarë në datën 14 maj. Dalja në një koalicion e detyron Ilir Metën dhe Sali Berishën të nisin negociatat për emrat e kandidatëve për këshillat bashkiake. Por Meta ka preferuar të mos jap detaje si do ndërtohen listat, duke u fokusuar tek betejë e opozitës në secilën bashki të vendit. Kemi një marrëveshje historike me Partinë Demokratike, pse i takon edhe çështjes së këshillave dhe zhndrimit të tyre në tribuna, ku jo vetëm flitet për qytetarët, po ku do të vim vetë qytetarët të flasin për problemet dhe për shqetësimet dhe për padrejtësitë që ata kanë ndeshur edhe mund të ndeshin në të ardhmen, dhe t'jeni të sigurt që ky bashkëpunim do të funksionojë në mënyrë të mrekullueshme. Në përzgjedhjen e kandidatëve për kryetarët e bashkive, vetë Meta preferoi të mos kërkojë asnjë bashki të madhe. E kandidatët e Partisë Lirisë u bën pjesë e primareve e dolën fitues si kandidat në 4 bashki të vendit. Mbetet për të parë se si do t'i ndërtojnë raportet për këshillat bashkiak, Sali Berisha dhe Ilir Meta, tani që janë të detyruar të paraqesin një listë unike.
pasi diskutim është... Një 49 vjeçar është plagosur me armë zjarri pas ditën e kësaj të martë pranë lagunës së Patohut në Kurbin. Krimi ndodhi pas një konflikti të çastit për motive të dobta mes Besnik Selmanit dhe Besnik Pulës. Ky i fundit është transportuar drejt Spitalit të Traumës në kryeqytet, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. E ndërkohë autori është shpallur në kërkim policor. Në muajin prill, punonjësit në sektorin publik dhe atë privat do të përfitojnë nga rritja e pagave. Por ekspertët vërejnë se ky vendim do të sjellë shkurtime në kompanitë më dha dhe nuk do të frenojë dot inflacionin. Rritja pagës minimale dhe pagave në tërësi që pritet nga muaj prill është një domosdoshmëri për Shqipërinë, e cila rezulton se i ka më të ulët në rajone me gjërë. Një politikë e tillë ndikon në rritjen e aftësisë blerëse duke nxitur konsumin, por cila është ana tjetër e medaljes. Për bizneset që 60% të kostove kanë shpenzimet për paga dhe sigurime, një masë tillë mund të shoqërohet me efekte negative. Rritja e pagës minimale natyrisht që ndikon në uljen e konkurrshmërisë tyre dhe vështirësitë që mund të kenë këto bizneset paktën në një fazë të parë për të marrë disa masa ristrukturuese, disa politika inovative që të mund ta kompensojnë këtë efekt. E theksoj këtë sepse edhe nga eksperjenca e shumë vendeve tjera, rritja e pagës minimale në një fazë të parë mund të shkaktojë edhe fenomene që kanë të bëjnë me shkurtimin e numrit fuqisë punëtore ose me përmirësime teknologjike duke zëvendësuar një pjesë të punës gjallë me makineri të caktuar. Në këtë kuadër rekomandohet që në raport me bizneset të hapet si thua një faqe re për të ndihmuar ato që të përballojnë këtë situatë. Një ditë më parë, kryeministri njoftoi se do të rritet me 50.000 lek paga për mjekët specialist, si një mas që mund të frenojë emigrimin. Paralelisht, është njoftuar se do të ketë rritje pagash në tërësi prej 7% për administratën, si edhe një tjetër mbështetje buxhetore për pensionistët. Por çfarë impakti kanë këto masa tek inflacioni? Duke pas parasysh natyrën e inflacionit, edhe rritja e pagave ose e parave si thuash në qarkullim, e masës monetare në qarkullim, nuk është ndikon pozitivisht në frenimin apo në uljen e inflacionit. Pra në një farë mënyrë, medalja ka dy anë që duhen menaxhuar dhe trajtuar me kujdes. Prej 3 muajsh inflacioni ka shfaqur tendenca rënëse, një tregues ky i cili ka bërë që edhe Banka e Shqipërisë të frenohet në rritjen e mëtejshme të normës bazë të interesit për lekun. Shtatë marsi ka sjell një atmosferë festive në të gjitha shkollat e vendit. Nxënësit kanë uruar mësuesit për ditën e tyre, e ndërsa nuk kanë munguar as lulet e dhuratat e ndryshme. Me lule dhe dhurata në duar, nxënësit në të gjitha shkollat e vendit ju drejtuan që në orët e para klasave të tyre për të uruar në këtë 7 mars mësuesit. Mësimi është zhvilluar me orë të reduktuara, ndërsa në çdo institucion arsimor ndjehej atmosfera festive. As këtë vit nuk munguan lulet për mësuesit, si edhe dhuratat e shtrejnëta si bijuterit apo vlerat monetare. Zysha jonë, nga që ka alergji nga lulet, i bëm një buqet e lulet të vogël, edhe kontribuam me lek të gjithë klasa. Sot festohet dita 7 marsit për të falenderuar të gjitha zyshat që përkujdesen për neve dhe që na arsimojnë. Unë sot i dhurova zyshës një varse dhe një korniz. Unë i kam bërë një shal dhe një portofoll dhe një kartolin për mësuesen. Unë i kam bërë një tufë me lule dhe një portofol. Unë i bëra një kupon për masazh. Por ka edhe nga ata fëmijë që në mënyrë simbolike uruan mësuesit në pamundësi ekonomike për të bërë dhurata të shtrenjta. Unë doja të bëja mësuesit diçka tjetër jo lule, sepse kisha frikë se nuk e pëlqente. Doja të bëja një varse, por e lash që të bëjmë lule me mamën. Kjo fest shpesh vënë në vështirësi prindërit të cilët detyrohen të mos i diferencojnë fëmijët në përzgjedhjen e dhuratave. Po edhe është se s'kam ja shku, të rëmbejta s'kanë. Kam mëmbejtë që të parë, ajo sa erdi, mami dua peshesh për mësosen. Se të rëmbejnë të ashtë shkoj fëmija bosh i vinë turp. Ashtu tha e mbejtë sa i mëmbejtë turp të shkoj bosh. E ne i dhurat ka e thjesht, një lule, një gjahë, sa për satisfakcion ma tepër. A gjaj mirë, gjaj bukur është, më pëlqen. Nuk është se kina bono i dhurat, kështë dhizet qa. Klasa e vajzës time janë klasa e mirë, kështë që nuk është se kanë në i dhe halë i manoj diferencë.
Dita e mësuesit e ka zanafillën në 7 marsin e vitit 1887, kur në qytetin e Korçës u hap mësojndorja e parë shqipe. Një jetë e kaluar në arsim është ajo e Suzana Burjas. Mësuesja në pension rrëfen vështirësit gjatë disa dekadave, duke u ndalur veçanërisht te puna me fëmijët e ngujuar. Kjo është Suzana Burja, mësuesja e cila jetën ja ka kushtuar arsimit dhe lëndës së gjuhës e letërsisë shqipe. Me dëshirën për të çuar përpara rrugën e nisur nga nëna e saj, mësuese Zana, ashtu siç e thërrasin nxënësit, tregon për Vision Plus fillimin e këtij rrugëtimi për të bërë pjesë arsimit. Rrugëtimin tim si mësuese e fillova në vitin 1981, që unë të futem në fushën e arsimit ka ndikuar mamaja ime, ajo ka qenë mësuese, një ndër mësuese që në Shkodër shumë veta e ka njohur sepse ka nxjerr shumë breza dhe ndikimi i saj më ka bërë të tillë. Gjithashtu ka qenë ndoshta në natyrën time që jo e kam dashur, po e kam dashuruar letërsinë dhe kam shkuar në degën e gjuhë letërsisë. Ndonse prej pak kohësh ka dalë në pension, mësuesja nuk harron momentet më të veçanta si mësimdhënëse në disa qytete të vendit. Ajo ndale te koha e fëmijëve të ngujuar nga fenomeni i gjakmarrjes në Shkodër dhe në Malsi të Madhe. Eksperiencë kjo që i ka shërbyer për të njohur dhe për të prekur nga afër realitetin e atyre fëmijëve. Më takoi të trajnoja mësues që vinin nga zonat ku kishte gjakmarrje dhe prej tyre unë arrita të kuptoja shumë më tepër se sa ç'dija për këtë fenomen, por më ka qëllu të shoh fëmijë të tillë të ngujuar. Besoje që më dukeshin paten me sytë e mi, më dukeshin sikur sytë e tyre nuk qishnin ma, a thu se nuk shihnin mirë as dritën e dillit, sepse ato nuk dalin as në borrin e shtëpis. Ndërsa kur i afroheshe për me i pyt, për mësimin ose për shkumje në shkollë, sigurisht që vetëm në atë moment kalonte në fytyrat e tyre një buzëqeshje, një dëshirë e cila shumë shpejt fikej. Mes rreshtave të shkruar në kartolinat e ruajtura, që shpesh i lexon për të kujtuar jo vetëm kohën në arsim, por edhe ish nxënësit e saj, mësuese Zana ju bën edhe një thirrje të rinjve që duan të jenë pjesë e mësimdhënies. Do thoja për mësuesit e ri, merreni si një detyrë të shenjtë. E kemi të gjithë detyrë që në shoqërinë tonë, duke fillu nga parashkollori dhe deri në universitet, ne mësuesit e kemi detyrë të lëjmë jo gjurmë, po të lëjmë gjurmë sa më të thella. Sa më i devotshëm mësuesi, sa më i përgatitur, sa më human dhe njerëzor të jetë, aq më mirë do të jetë shoqëria jonë. Kënaqësia më e madhe e mësuesve që kanë përfunduar misionin është të kur kontributi i tyre vlerësohet e kujtohet nga brezat që ata kanë nxjerrë nga bankat e shkollave. Vizitor nga treva të ndryshme shqipfolse janë dyndur në Korçë për të vizituar mësojntoren e parë shqipe të hapur 136 vite më parë. Edhe në Gjirok Astër është kujtuar shkolla e parë nëpërmjet një ekspozite të veçantë. Këtë 7 mars, Muzeu i Arsimit në Korçë në 136 vjetorin e shkollës së parë shqipe ka pasur vizitor të shumtë. Me rastin e festës së mësuesit, aty u hap një ekspozit me objekte, korrespondenca, sende personale të personaliteteve të cilët kanë kontribuar në çeljen e kësaj shkolle, si dhe në mësimdhënien në mësojntoren e parë shqipe. Mes vizitorve gjen edhe ish mësues shqiptar nga disa krahina shqiptare. Enka sot kemi ardhur për 7 marsin ditën e mësuesit këtu. Jemi në Korçë për të vizituar muzeun e shkollës e parë shqipe. Shkollën ku ne themi është përkundur djepi i parë i gjuhës shqipe. Sot e kam me vete shoqatën e pensionistëve të arsimit shqiptar të Strugës. Ka qenë studiuesi Niko Kotheri ai që ka grumbulluar nga pasardhësit e këtyre personaliteteve të arsimit dëshmitë e asaj ngjarje të madhe. Ndërkohë edhe në qytetin e Gjirokastrës në kuadër të 7 marsit dhe 115 vjetorit të hapjes së shkollës së parë shqipe Liria u çel ekspozita arkivore Gërmatona janë të arta. Në këtë ekspozitë u prezantuan materialet origjinale si botimet e hershme të teksteve të para mësimore, revista të botuare jashtë Adheut nga Ari Lindës, dokumente dhe fotografi origjinale të veprimtarve të shquar Gjirokastrit. Zonja dhe zotrinë, do që edicionin qendror informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.